Naimi dëshmitar të në Macedoni se populli shqiptar sa dhe kuda është ma fetar se pjesë të tjetër e shqiptarve. Dhe shpesh herë këtë qështje shumë politikan shqiptar të trojeve shqiptare nga jashtë të Macedonis e zonë si penges për shqiptar të Macedonis. Se naimi shumë fetar, shumë musliman e kjo është penges e zhvillimit kombëtar. Edhe shpesh thamë kështu në në gjuhën e popullit na shajnë ata neve pse jemi na shqiptar. Bile pat një deklaratë për një njeriu të shmendur që bile neve me na zhdu krejt musliman shqiptar që jemi këtu në Maqedoni se zbëjmë parë na për shqiptarisë. Kemi ata s'kan nevojë për neve. Na nuk kemi domodin dobishëm për shqiptarin. Ai vet pikpyetja sa është shqiptar. Edhe tash edhe politikant shqiptar në Maqedoni hin në këtë lojë. Edhe dalin me deklarata ku ata normalisht janë antifetare po se po, po janë edhe antikomtare. Se ti kur del me deklarata se në mesin e shqiptarëve në Macedoni ka ekstremista, fundamentalista, e njerëzi që këta ditët arabe i promovojnë si vlera, ti me ketë normalisht jep mesazh kundër popullit tanë. Ti po e bën popullit tanë me ndje letë. Ti po e bën popullit tanë që bjerë shumë shpejt ndikimin e hujë. Ti bëvan popullin tanë pa kurizor, ti bëvan popullin tanë pa identitet, ti po e shon popullin tanë. E normalisht kur vjen mas edhe një figur fetare me thonë se ata për pare, si kur se ishte gjenë në disa lajme, ata për pare, kur kam pare janë fort, kur s'kam pare dobësohen, edhe kjo ti po e shon këtë popullin. Se elhamdulillah, popullin me shumis për i kthej gjamiave dhe fesë, dhe devoshmërisë dhe zbatimit të devoshëm të fesë. Dhe normalisht për regula fetare është me falë 5 kotë namazit për mashkullin, me vëndu shamin mbi kokë vajza. Dhe normalisht për mashkullin është kjo mjekës që ja ka dhënë Allahu Dhul Gjelal me pas, ashtu si që kanë pas burat e vjetër, burat tonë të mëdhej, me ulemaje, me hoxhallare, me prijes politike, e me prijes kombëtare, ka qenë pjesë e burnisë. E vitë është në intervjistat të ndryshme, dhe do të koka politikane, edhe thënë se me mjekër, edhe me fustanela, edhe me pantolat të shkurta nuk shkohet në parajsë në gjennetë.